Raporti detajuar i Transparency International për indeksin e perceptimit të korupcionit që e ka rënditur Shqiprin këtë vit plot 18 vëndet në zbritje, duke afruar me vëndet afrikane, ka si edhe reagimin e par nga opozita shqiptare. Në integrarat për mediat, kuretari Parti Socialiste Edi Rama e ka komentuar raportin si një shuplak nda e Shqipris në prak të përgjigjes për statusin e vendit kandidat, pasi si shtaj i pengesa kërësori për marrin e statusit është korupcioni dhe mos batimi ligjeve. Dekdisja e vëndit tonë, matan kufive të kontinentit europianë, nga nivelli i korupcionit dhe përtej gjdo shifre dhe indikatori të pranushëm të korupcionit në këtë kontinent, faktikisht e dërmon edhe vetë kandidaturën e Shqipëris për bashkimin e Europian. Në në qinë vjetë shtetë, sot Shqiptarët kanë zyrtarisht qeverin e tyre më të korruptuar Në fjallën e ti, Zoti Rama unë tek alternativa e parti socialiste kundur korupcionit, duke premtuar se viti 2013 do tjetë viti i rilindjes dhe i ndryshimit të Shqipëris. Viti i parë i në qimë viteve dyta do tjetë viti i ringritjes për të rilindur. Shqipëria nuk mund të shkoj më poshtë. Shqipëria duhet të ringrijet dhe duhet të rilindës. Ne jemi këtu për të bërë gjdo gjë që 2013 tjetë viti i ndryshimit. Unë jam këtu për të bërë gjdo gjë, gjithë shka kam dorë që 2013 të jetë vitin ndryshimit. Të gjithë bashkë do të bëjmë gjdo gjë që 2013 të jetë vitin ndryshimit dhe që Shqipëria të ringrijet dhe të rilin. Kreu i Selisë Ros komentoj dhe heqen dhe kufirit të borgjit publik, nismë që si pas ti përkthejet në korupcion të shtuar që veritarë, ndërka që raporti indeksit të korupcionit i publikuar këtë të mërkur shkruan se Shqipëria është vëndi me përkejsimin më të mathë të korupcionit në rajon.